Reforma në drejtësi nuk u diskutua gjërësisht vetëm në salën e parlamentit, apo në selit e partive më të mëdha politike, por pati një vend të posaçëm në diskutimet e përditshme të qytetarëve në tryezat e kafeneve. Diskutojnë bile edhe tashi para se të vije, ne atë diskutonim, unë erdha biles pak më vonë edhe shoqet urime, urime i dhamdorën edhe njëra tjetrës, sepse me të vërtet është për to ashtu. Kuptohet që drejtësia këtu kish mbar fund. Duam, zduam ne, njerëzit i dëgjojmë hallet e tyre, pastaj kalojnë deri në atë gjën, ndoshta e them me plot bindje, më të ndyrë, më të pisët, më të poshtruse, kur përdoret leku në drejtësi. Pritshmërit janë të larta, se cili niset nga eksperiencat personale në sistemin e drejtësisë, duke vënë theksi në nevojnë emergjente të reformimit. Mbledhja e Komisionit të Posaçëm në Drejtësi, transmetimet maraton në media, konsensusi me spalve, janë ndjekur me interes nga kryeqytetasit. Edhe është merita sigurisht edhe gjithë popullit shqiptarë, gjithë deputetëve që arritën në këtë konsensus të jashtëzakonshëm. Si e patë kur u ndodhën të gjitha votat? Jemi kemi ndënjur deri vonë me një gëzim të jashtëzakonshëm, nuk di ta përshkruaj. Tashmë është detyra e politikës, ekspertëve për të qartësuar këtë kushtet të re, pasi qytetarëve ju mungon informacioni se çfarë përmban ky dokument. Qytetarë një nuk janë të informuar. Çfarë është reforma, çfarë përmban? Ata presin më të mirën për drejtësinë. Por ka dhe nga ata skeptik që nuk kanë pritshmëri se reforma në drejtësi do të zbatohet. Çfarë presin qytetarët? Qytetarët asi gjë. Ndërsa të formatohet sistemi gjyqësor, brezi i imediat kanë marru. Qytetarët nuk gjenin dot të drejtën e tyre. Rrinë në përdet dyrët e gjukatëve, nuk zgjidhin në halës e tyre. Por përceptimin dhe besimin e qytetarëve ndaj funksionimit të sistemit të drejtësisë dhe performancës e aktorëve institucional, u realizua një sërë sondazhe që tregonin pa kënaqësi ndaj sistemit aktual dhe 93% e tyre janë përgjigjur pozitivisht pyetjes që vendi ka nevojë për ndryshimet kushtetuese, në thelb reformimin e sistemit gjyqësor.